të sankcionuar me sankcionet fuqishme në kuadrin e sankcioneve ndaj Rusis. Edi Rama duhet t'i jap dorëheqje për mega aferën e të mërshme të portit të Durrësit, e cila ka, i cili ka përfunduar përsëri në ortakri me Aleksandr Vučić, me ata të cilët u zotuan se do investonin 4 apo 12 miliard në waterfrontin e Savës dhe kanë investuar gjithsej 20 milion euro. Edi Rama duhet t'jap dorëheqjen sepse ka shtruar policinë e shtetit në një band të paimagjinueshme. Njëri pas tjetrës, njëri pas tjetrës vriten të rritë në rrugët e Tiranës. Çka nuk ndodh në asnjë vend tjetër të botës. Për të gjitha këto, qytetarë shqiptar janë të vendosur më shumë se kur që këtë në dorë t'i japin atij vendin e merituar. Të përmbysin pushtetin e tij. Ndaj dhe njëherë kërkoj largimin e tij të menjëhershëm nga dhe dorëheqjen e tij si kryeministri i vendit. Nuk pafshim.